Përshëndetje mama, mirë se erdhët në kanalin tim. Këtë ditë do të jemi bashkë nga mëngjesi deri në mbrëmje dhe do t'u tregoj çfarë ha, vaktet kryesore dhe vaktet e ndërmjetshme. Të sjellësh një foshnjë në jetë është një arsye mirë për të vlerësuar mënyrën tonë të jetesës dhe një motiv shumë i fortë për të ushqyer shëndetshëm. Tani më do të ushqehemi për dy veta, për vete dhe për bebin, por kjo nuk do të thotë se duhet të ham dy fishin e asaj që hani më përpara. Përkundrazi, tani duhet të ham për dy në mënyrë të përgjegjshme. Më përpara unë nuk e haja fare vaktin e mëngjesit, por tani kam filluar që të ha vaktin e mëngjesit dhe një mëngjes të bollshëm të cilin do t'ua prezantoj. E nis ditën duke pirë ujë me boronica në rastin konkret, por ju mund të pini edhe ujë me limon të shtrydhur ose edhe ujë të thjesht, pra të hidratoni trupin që në mëngjes. Më pas mund të kombinoni produkte të ndryshme. Unë do t'u tregoj se çfarë do të ha sot. Sot kam vendosur që të ha bukë të thekur, një kokër vezë, dy hurma arabie dhe bukën, po përgatis ndërkohë avokado, gjysmë avokado të cilës do t'i shtrydh pak limon dhe do t'i shtoj vaj ulliri sepse duhet të marrim yndyrna të shëndetshme. Shtoj pak kripë përshije, pak limon dhe pak vaj ulliri. Ditën sot e nisa me këtë shije. Pasi të ha mëngjesin, duhet të nxitoj, të bëhem gati edhe të shkoj në punë. Aty do t'u prezantoj me vaktet e tjera, vaktin e ndërmjet dhe drekën. Kafen e mëngjesit e pi thuajse gjithmonë në ambientin e punës. Pasi eksperimentova për gati 2 javë gjysmë 3 javë me kafen turke për shkak të tensionit ulët, ju riktheva sërish kafes ekspres gjithmonë pa sheqer, të cilën e shoqëroj me një shishe të vogël ujë 0.5 litër. Në qoftë se zgjedh të ha edhe një biskot ose një copë të vogël kek, atëherë quaj vaktin ndërmjetshëm edhe nuk konsumoj më asgjë tjetër deri në vaktin e drekës. Por në qoftë se pi vetëm kafen dhe ujin, atëherë mund të ha diçka të vogël në kuzhinën e punës. Përmes vakt, asgjë të komplikuar këtu në kuzhinën e tij. Pak rrush, një kokër mandarin edhe një mollë të vogël. Ndodh që si faktin e ndërmjetëm ashtu edhe drekën ta marr me vete, por kjo nuk është shumë e shpesht, unë kryesisht zgjedh ta ha në mencen, pra në ambientin e punës, të shohim se çfarë ka me nuja sot. Që jam e kujdesshme të zgjedh ushqime të cilat nuk i kam gatuar për mëngjes, apo nuk do t'i gatuaj në mbrëmje që të kemi një dietë sa më të pasur dhe të larmishme. Ja, ku është menuja. Po më mirë zgjedhim këtu. Përshëndetje. Ç'kemi të mirë sot? Shumë gjëra të shijshme duken, ju lumshin duart. Pas ka peshk. Peshku është merluc. Merluci është peshk që mund ta konsumoj. Pas ka edhe perime, por ato do t'i konsumoj në darkë. Atëherë do të ha supë dhe peshk. Faleminderit. Ky është vakti i drekës, supë me perime, edhe peshk me perime gjithashtu. Na bëftë të mirë! Për vaktin ndërmjetëm, midis drekës dhe darkës, kryesisht ha kos frutash të cilin e përgatis vetë, me fruta të buta ose fruta të mia të preferuara, më mirë do të ishte edhe me fruta të stinës. Kosi që kam përgatitur sot është ai që e gatuaj e bëj edhe më shpesh, është me boronica të cilat unë i zjej dhe me lëngun e tyre e përdor si çaj apo e lë të ftohet edhe e pi si ujë, por boronicat pasi janë zjerë vetëm një herë zgjedh që ti përdor në kos. I kam shtuar gjithashtu edhe një lufë me mjalt edhe arra, duke qenë se fruta të tata nuk kam konsumuar sot deri në këto momente. Është shumë i shijshëm. Sot për darkë do të përgatis pasta me pomodorini. Isha në një debat me bashkëshortin në qoftë se duhet ta quaj kështu apo duhet të them makarona me domate të vogla. E kuptuat, besoj se çfarë do të përgatis sot për darkë. E nisim
dhe shtojmë pak vaj ulliri në tigan dhe 2 thelbin hudhër. Ndërkohë që vaji aromatizohet, unë po përgatis domatet e vogla. Taljatelet i kam zjerë më herët, kështu që janë gati. I kam shtuar edhe pak vaj ulliri që të mos ngjiten me njëra tjetrën, kjo për të fituar kohë. Paralelisht në përgatitjen e recetës kryesore të karbohidrateve që do të konsumoj këtë darkë, është edhe sallata. Do të bëj një sallatë me lakër dhe karotë, sepse më pëlqen shumë ky kombinim. Tani që vaji filloi të përhapet gjithandaj siç ndodh zakonisht, kuptova se ka një aksesor në kuzhinën time, të cilin nuk e kam përdorur asnjëherë dhe nuk do ta përdorja nëse nuk do të isha duke bërë këtë video në këtë moment. Po e vendos për kënaqësinë time këtë përparse. Po shtoj domatet në tigan. Karotën e griva në rende dhe ndërkohë po pres imët lakrën e kuqe. Lakra është gati. Do t'i shtojmë pak krip, limon dhe vaj ulliri. Edhe pak fare piper, sepse më pëlqejnë gjërat pikante. Dhe është koha që ti miksojmë bashk me makaronat. Me pasta. Shpejt e shpejt, darka është gati. Kjo që tregova është një ditë që zbulon zakonet dhe shijen time të ushqimit në këtë periudhë. Ka ditë të caktuara që nuk ja dal të kombinoj larmi ushqimesh, apo thjesht kam dëshirë të ha ushqim të shpejt. Një sanduiç ose një pizza për shembull. Dhe i ha, që të mos ndihem keq, mundohem ta kompensoj me ushqim të shëndetshëm në vaktet e tjera, e në qoftë se nuk ja dal, të nesërmen. Po ju tregoj se cila është lista e ushqimeve që kanë përbërësi në ditën time në këtë periudhë. E nis me njëherë me brokolin, lakra, fasulet, drithrat, pasi janë shumë të pasura me kalcium. Gjithashtu, arrat, lajtit, frutat e thata, kryesisht në vaktet e ndërmjetshme, pasi janë ushqime që t'i japin shumë energji. Përveç përzgjedhjes së ushqimeve, një soi e rëndësishme është higjiena. Kur ushqehesh në shtëpi e ke më të lehtë, por kur duhet të hash jashtë, kujdesi për atë që zgjedh të konsumosh duhet të jetë i madh. Toksoplazma është arsyeja pse duhet të shmangim konsumin e proshutës, mishrave të pazier apo të papjekur mirë, kjo në çdo rast. Gjithashtu, duhet të evitojmë të ham sallatat edhe frutat nëse nuk jemi të sigurt për higjienën e vendit ku po ushqehemi, pra nëse nuk jemi të sigurt se ato janë larë siç duhet. Infeksioni toksoplazmës shkon drejt tek fetusi dhe shkakton dëmtime deri në tru. Muajin e fundit jam friksuar shumë nga ky infeksion dhe kam filluar të bëj shumë kujdes për higjienën e duarve dhe të larjes të frutave dhe perimeve. Metodat për t'i larë sa më mirë janë disa. Ka mund të zgjidhni teknikën me uthullën, e cila duhet të jetë 5% e fortë, por nga ana tjetër mund të zgjidhni edhe teknikën me sodën e bukës apo me kripën. Unë sot do t'ju tregoj se si mund t'i lani perimet me krip. Më duket se është mënyra më e thjeshtë, prandaj e kam zgjedhur këtë. Është edhe më ekonomike. Në fakt, në një enë të thellë, hidhni ujin si fillim, më pas në raport me ujin shtojini kripën, treteni mirë dhe pasi frutat apo perimet ti keni kaluar një herë në ujë të bollshëm që të keni hequr ato papastërtitë më dha, atëherë mund t'i zhysni në ujin me kripë dhe t'i lini aty për 5 deri në 10 minuta. Më pas i kalojmë edhe një herë në ujë të bollshëm dhe janë gati për t'u konsumuar. Hedhim kripë. E trazojmë mirë kripën, e shohim me sy. Lavaman i marim dhe i zhysim në ujin me krip dhe i lëm këtu për të paktën 5 minuta deri në 10 minuta të zhytura në të. Gjatë kësaj periude, unë mbaj gjithmonë në mendje se higjiena dhe mirë ushqyerja ndihmon në krijimin e kushteve ideale për zhvillimin e bebit.
jam e bindur, nëse gjatë kësaj periudhe vendosim një regjim dhe zgjedhim mënyra të shëndetshme jetese, atëherë do ta kemi më të lehtë që t'i ruajmë ato edhe pas lindjes. Kjo do të thotë se do dobësohemi më shpejt dhe do të kemi më tepër energji t'i përkushtohemi bebes, vetes dhe burrit. Mama, ju lë takim video në radhës. Deri atëherë, qofshi mirë. Mirupafshim.